Kam në këtë moment drejt për drejt në Universitetin Bujqësor flet kryeministri Edi Rama. Dhe sidomos në këtë moment që është realisht një moment historik për universitetin tuaj. Edhe është një nga ato momente jo të shpeshta kur të marrit me politikë që ka gjithë ato siklete dhe që rëndom të bënd mendosh që mudesh kjo punë, t'jep një satisfakcion aq të jashtëzakonshëm sa pastaj të gjitha tjera t'i bëna dhallë. Është po kështu e vërtet ajo që tha rektori, që përpara 3 vitesh kishit një situatë jo të lehtë me rekrutimet e studentëve dhe rektori erdhi me një propozim që ishte një propozim i juaj, i përbashkët, për Ministrinë e Arsimit edhe për Ministrinë e Bujqësisë, kërkoj mbështetje që të më bindin mua për të ulur mesataren e hyrjes në Universitetin Bujqësor. Dhe unë isha absolutisht kundër kësa ideje, sepse nuk më bënte sens që përshkak se studentët po tregonin më pak interes, apo më sakt nxënësit po tregonin më pak interes për të bërë studentët vetë bujqësor, mesatarja të ulej poshtë në mënyrë që këtu të vinin nxënës që duhet paralelisht të hynin në kurset e shkrimit dhe të këndimit. Dhe i thash rektorit që ne duhet të synojmë ta bëjmë Universitetin Bujqësor atraktiv dhe ta kthejmë në një destinacion jo vetëm për studentët shqiptar, po edhe për studentët e rajonit, duke e ndërkombëtarizuar edhe duke u bashkuar me një universitet ekselencë në Europë, me synimin që Universiteti Bujqësor i Tiranës të jetë universitet ku ti je në Tiranë, por merë gjithçka që do merje nëse do shkoje në Vjenë. Dhe në fund fare të marrësh një diplomë që është një diplomë që ka të njëjtën vlerë. Natyrisht, rektori nuk kishte si të mbesonte, se nuk ja lejonte edhe partia, po ne u bëm bashk dhe ju dini shumë mirë që ky është një proces në fakt që ka filluar më parë kur unë kam ardhur këtu në universitetin tuaj dhe mezi e gjeta rrugën për të shkuar tek zyra e rektorit, sepse këtu ishte një tmerr me ndërtime pa leje, me një çmenduri ku nuk ishte më universiteti i dikurshëm i pushtuar në disa pika, po ku dukej sikur universiteti kishte hyrë për të pushtuar ato që ishte krijuar rreth rrugës tij. Dhe pak përpara e pyetja rektorin sa është totali i mbështetjes që qeveria i ka dhënë universitetit në këto vite, dhe me duke marrë në sy rrezikun e madh që kjo tani që do bëj do kthehet në një stres për Ogertën, sepse do vinë rektorët të universitetit tjera dhe do thonë rrë çfarë bëhet këtu që nga bërë pa drejtësi e madhe, po ju referohem shifrave që më dha rektori vetë.
7 milion euro për fermën, 3 milion euro për rindërtimin nga tërmeti, 2 milion euro për godinën e klinikës, fillimisht 500 mijë euro për ndërkombëtarizimin dhe pastaj 2 milion euro për programin e bashkët me Bokun, 1 milion euro për PKZ, nuk e di që është PKZ-ja, ha? Projekte dhe kërkëpëse, në Shqip këto akronimet janë gjithmonë qorientuse, 1 milion euro, pra janë rreth 16 milion euro të dhëna drejt për drejt për Universitetin Bujqësor pa llogaritur konviktet e rindërtuara, se po të futen dhe ato, shkon shumë. Që do të thotë që ky nuk është një program i qeverisë për të mbajtur me hatër një rektor demokrat. Ska si tjetër. Ky është një program strategjik i qeverisë për ta transformuar këtë universitet në një qendër ekselence me një rrezatim shumë të fortë në ekonominë, në bujqësinë, në zhvillimin rural të vendit dhe me një influencë rajonale. Dhe nuk kam fjalë për ta shprehur mirënjohjen për Hubertin dhe për Evën më pas, që na pranuan si fillim, edhe Huberti tha isha i kujdesshëm, nuk isha mosbesues, po në fakt unë mbaj mend që mbas gentilesës austriake të mikpritjes, kur i vajta unë atje bashkë me bardhin të dy me flok të lëna në rrugët e gjata të mafjes ndërkombëtare që vinim nga Shqipëria, një kryeministër, një rektor të dera atje si kishte bërë vaki kur, edhe ai na shoqëronte dhe shifte dhe thoshte ku do dali ky muhabet. Kështu që nuk ishte e lehtë për ta thyrë akullin, sepse normalisht ata janë austriak, nuk janë si ne që gjëja e parë që bëjmë është që thyejmë akullin. Dhe ja ku jemi sot. Ja ku jemi sot në një moment, u deshën 3 vjetë, natyrisht ne kemi humbur shumë kohë, dhe çdo orë kemi të çmuar, por këto janë projektet më dha që kërkojnë kohën e tyre, pastaj që të vi këtu një nga ekselencat më spikaturat e Europës, 150 vjet universitet me gjithë të delegacion dhe të pranoj martesën me ne, kjo nuk bëhet si që bëjmë ne kur martohemi që e kemi me dashuri me shikim të marë. Nuk ka dashuri me shikim të parë Austria. Të shofin, të masin nga përpara, nga mbrapa, anash, nga larg, nga afër, marrin informacione, kontrollojnë, shohin krushqit, vinë, shohin shpinë, kudo si dhe i nusen, është histori e gjatë. Dhe fakti që kanë pranuar që sot të vinë edhe të nënshkruajnë martesën me ne është një arritje shumë e madhe. Tani shumë e rëndësishme nga ana jonë është që mos ti cysim që fillojnë mendojnë për divorcin. Edhe e tha shumë mirë më parë Huberti që tani ju takon të gjithë ju që të përfshiheni në këtë projekt, jo vetëm me mendje, se me mendje jeni të përfshirë, po edhe me zemër, dhe ta keni ambicien tuaj edhe personale, me thënë drejtën, përveç se profesionale, jo vetëm si akademik, por dhe si shqiptar, që këtë universitet ku kaloni pjesën më të madhe të jetës tuaj ta transformoni në një flamur krenarie kombëtare për të gjithë shqiptarët. Është misioni juaj ky dhe natyrisht nuk ka diskutim që me mbështetjen e partnerëve
austriak, kushtet për të rritur profesionalisht, kushtet për të përmirësuar në mënyrë të vazhdueshme, kushtet për të bërë ju stafi akademik i Universiteti Europian në të gjithë kuptimin e fjalës këtu në Tiranë janë të garantuara. Qeveria do jetë në mbështetje të vazhdueshme. Ne kam bërë zgjedhje këtu. Ne mbështesim hapur Bardhin, që kemi të qartë. Nuk ndërhym në proceset akademike, nuk e di se ku janë dhe çfarë bëjnë rektorët e tjerë, po mesazhi im për pedagogët që do zgjedhin është, ju lutem mos na e prekni Bardhin, se është një hudhër pa cilën gjërat do shkojnë vetëm ters. Nuk e di kush e konkuron Bardhin, të më fali, nuk e njof, nuk kam asgjë, po normalisht tashti Bardhi, duke ndejt ka gjatë me mua, besoj që ka marrë ato të këshijat e mia dhe është kandidati vetëm, ave. Hubert, I have to tell you something. Take off the... I'm telling you something. Because when we met first time, I never forget your staring at me with your eyes, scrutinizing me. I felt really like in front of a Interpol, Europol, whatever. But now I'm telling you this. You not only supported us, ju jo vetëm na mbështetat, por vendoset që tashmë të bëheni heroin, sepse jeni menaxheri i programit, do t'jeni ju në mes, do t'jeni men to guarantee the marriage. Njeriu që garanton martesën, që sigurohet që të dyja palët janë të lumtura dhe që kur të kenë zënka, ti qetëson. I was raised by a grandmother. Unë jam rritur nga një gjyshe e cila ishte rritur nga një godmother. And my grandmother used to tell me when I was a kid, listen, you will meet many people in life. Katolike austriake. Ajo më thoshte kur isha i vogël, do të takohesh me shumë njerëz në jetë. Do të duhet të flasësh, të dëgjosh, të bësh gjëra. Por mos harro asnjëherë. Takimi i fundit është më i rëndësishmi. Takimi i fundit është me një burrë të vjetër, me flokë të gjata të bardha, me një mjekër të gjatë bardhë, që quhet Shën Pjetër. Job in this world and you'd ask do të kesh mbaruar punë me këtë botë dhe do t'i kërkosh të të gjej një vend në botën tjetër, ta tjetër që do të kërkosh parajsën. A i do të pyes, më thuaj, in the world you are just living, çfarë ke bërë në botën që sa po le pas, dhe nuk mjafton të thuash I was a good man, isha njëri i mirë, bëra punën time, u sheva familjen, isha i suksesshëm e kështu më radhë. Because what is key sepse for the ticket in paradise, ajo çfarë është kyç për biletën për në parajsë është ajo çfarë bën për të tjerët. Hubert, tani Hubert, nuk kam dyshim që je njëri i mirë, nuk kam dyshim që e ke ushqyer me ndershmëri familjen tënde, nuk kam dyshim që ke qenë i suksesshëm. When you go to St. Peter, por kur të shkosh para Shën Pjetrit, kjo nuk do të mjaftoj. And you will say I was rector of Boku. Mund të thuash që kam qenë rektor i Boku, do të thotë mirë, në rregull, po pastaj? But the moment you'll say but I helped. Po, në momentin që do të thuash, I helped. Unë ndihmova UBT në Tiranë, në Shqipëri. You'll say my son, you deserve to go in paradise. Meriton të shkosh në parajsë më një herë. Just remember this. Remember this. Mbaje mend këtë. And
You remember me when St. Peter was so happy to hear that you helped Albania and these people in Tirana. It's the most improbable thing you could do in life. Here you are, you're doing it because of God. Shumë faleminderit të gjithëve, edhe Amanet Bardin. Është ky momenti pra që po firmoset edhe marrëveshja mes Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe atij BOKU të Vjenës, një marrëveshje të cilën kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij e ka quajtur historike dhe të paimagjinueshme përpara disa vitesh, kur vetë ky universitet është përballur me fenomenin e numrit të ulët të rekrutimeve të studentëve. Degët në këtë universitet nuk ishin të pëlqyera nga të rinjtë, ndërkohë që zoti Rama në bisedimet me rektorin për t'i dhënë një zgjidhje kësaj situate tha që ishte pikërisht ideja për ta modernizuar, për ta bërë më atraktiv edhe për të huaj që të vinë të studiojnë, ai që do ta shpëtonte universitetin dhe ja pas një sër takimesh, dy palçe, orë pune, kjo u finalizua sot marrëveshja mes dy universiteteve. Mirë, ndërkohë në këto momente do të shohim protestën sepse është mbyllur protesta e opozitës përpara bashkisë së kryeqytetit me sa duket. Besi Bajraktari është me mua. Besi, jemi sërish bashkë, ka përfunduar gjithë shka, apo jo? Po, Anjola, ka përfunduar në këto momente protesta e opozitës e thirrur gjithashtu edhe nga Alianca për mbrojtjen e teatrit, një protest që ndonë se u thirë në orën 11, ka patur rreth orës 11:30 që në fakt startoi me mbajtjen e fjalimeve të përfaqësuesve politik apo edhe të Aliancës për mbrojtjen e teatrit. Dhe tashmë pas rreth një orë në fakt fjalimesh apo edhe molotoveve të hedhur në drejtim të bashkisë por edhe punësve të policisë ka përfunduar duar protesta duke lajmëruar sigurisht edhe protestën e rradhës, protestën e 10 që pritet të mbahet javën e ardhshme në orën 11 po këtu përpara sheshit të bashkisë së kryeqytetit. Edhe kjo protestë në fakt fatmirësisht u mbyll pa incidente të mëdha apo pa pasoja tek punonjësit e policisë apo edhe tek qytetarët, pasi ka patur një numër të konsiderueshëm të molotove të cilët u hodhën nga ana e protestuesve, pjesa më e madhe e tyre u hodhën në sheshin për para bashkisë pas kordonit të policisë të cilët ishin të vendosur edhe pas kangjëllave mbrojtëse, ndërsa dy prej molotovëve në fakt u hodhen në pjesën për para kordonit të policisë, aty ku ishin të vendosur edhe kolegë të tjerë të medjave, por edhe qytetarë. Fatmirësisht edhe nga dy molotovet e hedhur në afërsi të protestuesve, por edhe të përfaqësuesve të tjerë të medjave, nuk ka patur dëmtime të rënda, ka patur vetëm një qytetar i cili ka patur dëmtime të lehta. Besika, siç mund të shihet, pra janë po. Po, Anjola? Ka pasur të shoqëruar nga policia dhe mund të të përfundosh mendimin për ekspertët e policisë të cilët po bëjnë çfarë në këto momente? Sigurisht janë ekspertët e policisë, të cilët tashmë, siç mund të shihet, po vendosin piketat pranë molotovëve që janë hedhur nga ana e protestuesve. Siç mund të shihet tek piketa numër 3 është edhe një prej molotovëve që nuk ka plasur, çka mund të shkaktonte sigurisht edhe një shpërthim duke rrezikuar jo pak edhe jetën e punuesve të policisë. Sigurisht ka edhe piketat e tjera apo sendet e tjera që janë hedhur në drejtim të godinës së bashkisë.
Shqipërisë. Gjithashtu, për sa i përket shoqërimeve, mund të themi që deri më tani jemi në fazën e mbledhjes së informacionit. Janë agjentët e krimeve të policisë së kryeqytetit sipas komisariateve përkatëse, të cilët janë duke mbledhur informacionet dhe po bëhet edhe vlerësimi i pamjeve filmike, të cilët janë marrë në fakt nga tarracat e godinave të institucioneve si të bashkisë apo ministrisë së energjisë dhe infrastrukturës, dhe sigurisht do të bëhet edhe vlerësimi se kush kanë qenë personat të cilët kanë hedhur koktejlin e molotove apo sendet e tjera në drejtim të punonjësve të policisë. Siç mund të shihet, pra ekspertët janë duke vendosur edhe piketat jashtë perimetrit të sigurisë, aty ku janë hedhur edhe dy prej molotoveve, duke shkaktuar sigurisht dëme të lehta dhe materiale, po ashtu edhe ndaj qytetarëve. Janë këto dy piketa të cilët po vendosen nga ana e agjentëve dhe ekspertëve të krimit, të cilët janë duke mbledhur të gjitha provat e materiale. Nisur nga protestat e shkuara, ka patur sigurisht edhe persona të shoqëruar, të cilët një pjesë të cilëve janë arrestuar, ka patur edhe procedime në gjendje të lirë, mirë po personat e arrestuar janë liruar nga ana e gjykatës me masë më të lehtë sigurie. Besim, ndërkohë skenari i protestës është që protestuesit pranishmit janë drejtuar drejt banesës së Zotit Berisha, apo ka ndodhur shpërndarje aty dhe nuk është ndjekur ai rituali i zakonshëm? Ka patur një shpërndarje të qytetarëve në drejtime të ndryshme, nuk ka patur një sinjalizim nga ana e organizatorëve për të mbledhur tek banesa e Zotit Berisha. Një pjesë e protestuesve janë drejtuar për në selinë e Partisë Demokratike, mirë po ndoshta mund të ketë një organizim në vijim, ndoshta edhe gjatë orëve të pasdites, sigurisht për të shkuar edhe tek banesa e Zotit Berisha. Sigurisht qytetarët të cilët kanë marrë pjesë në protest, një pjesë të cilëve janë shpërndarë, por patjetër do të ketë edhe verifikimin e tyre nga ana e policisë. Tashmë, siç mund të shihet, pra është hapur edhe qarkullimi për kalimin e automjeteve, që në fakt gjatë ditës së sotme ishte bllokuar që prej orës 10 nga ana e policisë rrugore si një masë paraprake për të shmangur ndonjë incident të mundshëm, por edhe për të krijuar kushtet për mbarvajtjen e këtij tubimi të Aleancës për Mbrojtjen e Teatrit, por edhe të partive politike. Besi, faleminderit për gjitha informacionet që përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Pra ka përfunduar protesta e opozitës, nuk ka pasur incidente të mëdha, ka pasur hedhje molotovi intensiv në pjesën e parë të protestës, më pak intensiv në pjesën e dytë, duke se kjo protestë vjen me kohën dhe shkurtohet në kohë, pasi zakonisht ka zgjatur rreth 2 orë, sot më pak se 1 orë e 20 minuta, ndërkohë që nuk është ndjekur skenari i hyrjes me forcë. Është protesta e dytë që nuk ndiqet ky skenar në ambientet e bashkisë, dhe është hera e dytë që protestuesit me sa duket nuk ndjekin më ritualin për të shkuar për para banesës liderit të tyre Sali Berisha, i cili ndodhet në arrest të shtëpie. Ka njoftuar gjithashtu që protesta e radhës do të jetë martën e ardhshme në orën 11, siç ndodhi edhe sot. Sigël të tjera zhvillime. SPAK ka përfunduar hetimet për atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Ndoja, më 1 nëntor 2019, ku humbi jetën shoferi i Andi Maloku, dhe ka dërguar për gjykim dosjen për Plaurent Dervishajn, Ramazan Rajan dhe të pandehurit e tjerë. Sipas SPAK, Plaurent Dervisha ishte kreu i grupit që organizoi atentatin për të eliminuar Ndojen. Atentatin ndaj ish prokurorit u organizua në mbikalimin e Shkozetit, ku personat armatosur, të cilët po udhëtonin me një automjet Benz ngjyrë gri, qelluar me armë zjarri në drejtim të automjetit, me të cilin udhëtonin Arjan Ndoja, Aleksander Laho dhe shoferi Andi Maloku, i cili mbeti i vrarë. Për këtë ngjarje është dënuar me burgim përjetshëm Redian Raja dhe me 35 vite burg Ariol Halilaj. Të dy, sipas SPAK, janë identifikuar si autorë që morën pjesë në atentat. Gjithashtu janë zbardhur dhe ngjarje të tjera kriminale ku është i përfshirë ky grup kriminal. Gjykata e apelit në Tiranë ka lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë për ish drejtorin e IT-së në policinë e shtetit, Ervin Muça. Ky i fundit do të vijojë të qëndrojë nën masën e sigurisë arrest shtëpie. Muça kërkoi të hetohet pa masë me argumentin se nuk ka shkelur ligjin. Muça është nën hetim për hyrje pa autorizuar kompjuterike në sistemin Teams, por para togave të zeza ai ka mohuar të ketë shkelur detyrën. Ndërkohë, prokuroria akuzon Muçën se në bashkëpunim me persona të tjerë në 2 gusht të vitit të shkuar ka ndërhyrë në bazën
të dhënave të policisë së shtetit, duke eksportuar të dhëna të paautorizuara. Këto veprime, sipas prokurorisë, janë kryer gjatë orëve të vona të natës, ku personat e paautorizuar janë futur në godinë me kodin personal të një punonjësi tjetër jo prezent. Një aksident i rënd, fatmirësisht pa pasoja në njerëz, ka ndodhur në Tiranë. Një automjet tip Audi i drejtuar nga Rudolf Menga doli nga rruga dhe përfundoi në oborrin e një banese private në zonën e Kodrës së Priftit. Pas aksidentit, shoferi ka manifestuar sjellje të dyshimta në raport me kërkesat e punonjësve të policisë dhe nga verifikimi me testuesin e drogës ka rezultuar në efektin e lëndëve narkotike, si dhe në gjendje të dehur. Ai u arrestua për drejtim mjeti në mënyrë të parregullt. Sipas policisë, janë kapur ndërkohë 106 16 drejtues mjetesh që kanë rezultuar nën efektin e drogave pas testimit me Aquilascan. Gjermania i ka konsideruar fjalë boshe kërcënimet e Greqisë për të penguar Shqipërinë në antarësimin e Bashkimin Evropian. Gazeta gjermane Frankfurter Zeitung hedh dritë mbi arsyet që nxitën Mitsotakis të kandidojë për eurodeputet Fredi Beleri, ndërkohë që homologu shqiptar Rama thuhet se nuk po trëmbet nga presioni grek. Kërcënimet e Greqisë për të penguar hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, thekson gazeta gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung, janë thjesht fjalë boshe. Kryeministri shqiptar Edi Rama vlerëson kjo gazetë gjermane e di shumë mirë se ashtu quajtura perspektive integrimit të plotë në Bashkimin Evropian nuk është më asgjë më shumë se një iluzion. Kjo është arsyeja pse kërcënimi grek për të penguar një proces që nuk ka përbaruar prej vitesh, vështirë se do ta tremb kryeministrin e Shqipërisë. Ndërkaq gazeta gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung komenton edhe vendosjen nga Mitsotakis të Fredi Belerit si kandidat për eurodeputet në listën e Demokracisë së Re për zgjedhjet e qershorit. Sipas analizëve gjerman, kryeministri Mitsotakis ka dy synime në përzgjedhjen e Belerit. Së pari, Athina zyrtare dëshiron të tërheq më shumë vëmendjen e Brukselit për këtë çështje. Zgjedhja e Belerit duhet t'u bëjë të qartë burokratëve në Bruksel se e ashtu quajtura shkelje e shtetit ligjor në Shqipëri është një çështje panevropiane. Deri më tani, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe zyrtarët e Brukselit e kanë konsideruar çështjen Belerit si çështje dypalëshe. Ndryshe mendon kryeministri grek, pasi për të çështja ka të bëjë me mënyrën si Shqipëria i trajton pakicat etnike, se si funksionon drejtësia shqiptare. Rasti Beleris thuhet nga qeveria greke është një betejë rreth vlerave të Perëndimit dhe Evropës së Bashkuar. Në të njëjtën kohë, duke emëruar Belerin, Partia Nea Demokracia e Mitsotakis synon që të fitojë vota edhe nga ana e ekstremit të djathtë e spektrit politik grek. Si antar i burgosur i minoritetit grek në Shqipëri, Beleris është kandidati ideal për këtë. Përveç kësaj, rezumeja e tij mund të tërheqë vota edhe për tej qendrës së djathtë, thekson Frankfurter Allgemeine Zeitung, duke ju referuar ndër të tjera edhe përfshirjes së Belerit në organizatën Mavi. Siç thekson gazeta gjermane, Beleri mbeti pranë së djathtës ekstreme edhe pas lirimit të tij nga burgu në vitet 90. Ai ishte pjesë e fraksionit neonazist grek Agimi i Art, një lëvizje kjo e ekstremit të djathtë grek. Shqipëria po kthehet në destinacionin e preferuar të spanjollëve. Media Forbes España shkruan se kërkesa për të pushuar në vendin tonë është rritur dhe këtë e tregojnë të dhënat e kërkimeve në internet. Spanjollët nuk e braktisin vendin e tyre kur bëhet fjalë për pushimet e verës. Megjithatë, sipas së përditshme spanjolle Forbes España, në mesin e destinacioneve të huaja që ata zgjedhin, shfaqet edhe Shqipëria. Sipas të dhënave nga Kiwi.com, një agjenci çeke udhëtimesh, e cila ka analizuar kërkimet e fluturimeve dhe destinacioneve në internet, Shqipëria është renditur mes destinacioneve të preferuara të huaja për spanjollët për të udhëtuar këtë verë. I lagur nga deti jon dhe Adriatik, Shqipëria u ofron udhëtarëve një ndërthurje të përsosur
pasur të bukurive natyrore, trashëgimi së pasur kulturore, por edhe gastronomike. Sipas kiwi.com, për momentin linjat ajrore me kërkesën më të madhe nga Madridi dhe Barcelona gjatë periudhës së berës janë të destinuara për në Tiranë. Nëse vitin e kaluar pati një interes për të udhëtuar drejt Shqipërisë, këtë vit vendi ynë është renditur në top 500 e destinacioneve më të mira europiane. Nga eksplorimi i maleve të Alpeve shqiptare, zbulimi i historisë përmes rënojave arkeologjike të qytetit antik të Apollonisë apo edhe relaksit në një nga plazhet e rivierës shqiptare, vendi ynë i përshtatet të gjithë udhëtarëve të huaj. Shkojmë drejt për drejt në këto momente me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Gent Seko, për raporton në Komisionin e Ekonomisë. Në kursin e gëmimit ose do të ndërhyjmë, tregu valutor do të luhatej shumë herë më shumë, sepse vetë komunikimi në standarde ndërkombëtare quhet ndërhyrje. Pra vetë thënia a ndërhyjmë ne apo a do të ndërhyjmë quhet ndërhyrje në afat shkurtër, kurse në afat gjatë nuk është. Prandaj dhe rregullore në raport me rekomandimet e FMN-s na bën ne që ta deklarojmë ndërhyrjen në kursin e këmbimit 3 muaj, pra publikohen të gjithë blerjet ose shitjet me 3 muaj dhe pastaj bëhen analizat. Natyrisht që ne kemi ndërhyrë kur ka çrregullim dhe kur ka shpejtësi. Unë nuk e them do të shifrat e ndërhyrjes, jo për të bërë skup, kjo ndodh kudo, por sigurisht që ne jemi përpjekur që të ruajmë balancat në menaxhimin e kursit këmbimit. Një kurs i fortë këmbimi ndikon në rritjen e fuqisë blerësve të qytetarëve shqiptarë dhe tregon në përmirësimin ciklik të ekonomisë shqiptare. Ky është si fundament. Po në disa balanca dhe ne shohim efektin inflacion dhe për fakt inflacioni ka rënë dhe shohim efektin në stabilitetin financiar. Se çfarë efekti do të kishte rradh parë si detyrat tona ligjore, pastaj më gjerë në ekonomi. Si ndikohen industri të caktuara. Por në radh parë, si detyrat tona ligjore, shohim dhe efektin në sistemin financiar, si ndikon në kapitalet e bankave, në llogaritë e rivlerësimit të bankave. Dhe natyrisht në këtë bilanc, kaq të në këtë formulë, kaq të komplikuar, ne përpiqemi ta menaxhojmë me instrumentat që ne kemi në dispozicion, që janë dhe ndërhyrjet kur ka çrregullim strikt sipas rregullores që mos të lëmë mundësi spekulimi. Mbas 3 muajsh ne do të lexohen se komunikohen dhe do të analizohen ndërhyrjet e Bankës së Shqipërisë. Sigurisht që Banka e Shqipërisë me këtë mbiçmim të kursit të këmbimit, kjo është e qartë, do të blejë maksimumin ose më shumë, ndoshta se maksimumi rezervës valutore që blerjeve që ka parashikuar për rezervë valutore. Në raport me rezervën valutore ne kemi një plan të rritjes rezervës sipas metodologjisë që kemi dakordsuar me FMN-n dhe jemi brenda këtij plani. Pra edhe nëse blejmë më shumë se sa kemi parashikuar, ne jemi brenda planit të rritjes rezervës valutore. Një gjë duhet pasur parashysh me shifrat që ne kemi, me hyrjet, me rritjen e hyrjet nga turizmi, po jo vetëm nga turizmi, nga investimet e huaja direkte që ishin 1.7 miliard euro rritje, nga remitancat dhe nga të gjithë burimet e tjera nga efektet e turizmit, hyrjet vetëm formale janë me miliarda euro. Pra Banka e Shqipërisë nuk ka fuqi për të blerë miliarda euro për të neutralizuar kursin e këmbimit. Dhe Banka e Shqipërisë ka një regjim të lirë kursi këmbimi. Banka e Shqipërisë përpiqet që me blerjet e saj për rezervë valutore të menaxhoj balancën e kursit këmbimit në mënyrë që të jetë graduale e shtrirë në kohë, në mënyrë që agjentët ekonomik dhe bizneset të përshtasin planet e tyre të biznesit dhe të marrin masa për të mitiguar rrezikun e kursit këmbimit në kontratat e tyre. Njëkohësisht ne kemi punuar me bankat në mënyrë të vazhdueshme për të trajnuar dhe mitiguar bizneset të cilat janë gatshme të bashkëpunojnë për të bërë kontrata swap dhe forward për të minimizuar humbjet nga kursi i këmbimit. Gjithashtu ka edhe një punë me qeverinë shqiptare, nga ana e saj qeveria shqiptare ka përgatitur një garanci bankare, garanci sovrane dhe bankare për të ndihmuar këto biznese me likuiditet. Nga ana e tyre një pjesë e mirë e bizneseve, fasonet e tjera kanë ndryruar modelin e biznesit. Janë i adresuar ndryshimin të modelit biznesit, duke i adresuar teknologjisë të reja apo formave të ndryshme ose tregjeve të reja. Ky është një problem që ne jemi sinqerisht jemi shqetësuar dhe kemi ndjekur me shumë vëmendje, kemi qenë të hapur, nuk kemi kuptuar aq sa duhet. Unë kam përsëritur, kam thënë dhe kam stërthënë konferenca për shtypë dhe në komunikimin publik se ku qëndron roli Bankës së Shqipërisë dhe çfarë mund të bëjë Banka e Shqipërisë për kursin e këmbimit. Normalisht, këto që unë thash në mënyrë të përmbledhur janë roli Bankës së Shqipërisë në raport me kursin e këmbimit dhe me regjimin e kursit të këmbimit. Ndryshimi i regjimit të kursit të këmbimit të menaxhuar ose jo, kjo nuk, në radhë të parë,
regjimi lirë i kursit këmbimit është i dakorduar me institucionet ndërkombëtare, siç është Bashkimi Evropian, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore dhe neve kemi disa marrëveshje, nuk dalim dot jashtë tyre, dhe këtyre marrëveshjeve është i provuar si amortizues automatik i goditjeve si forma më e mirë, pasi sigurisht që e thash, ne nuk mbrojmë dot, e kemi të pamundur jashtë agreve tona ligjore të mbrojmë industri të caktuara në funksion të industrive të tjera. Flasim gjithmonë ngrihen probleme për shqetësime që duhet i adresohemi, por instrumenti është i përgjithshëm. Pra në qoftë se ka një instrument dhe një efekt të përgjithshëm, nëse do të adresonim vetëm një sektor të caktuar, çfarë do ndodhte, do ngriheshin më njëherë sektorët e tjerë dhe do të ankoheshin dhe nuk do të përfundonin. Prandaj ne e shohim në mënyrë agregate ndikimin ekonomi të inflacionit, të kursit të këmbimit dhe të instrumenteve të tjera. Raport me turistët sigurisht që ndikon, patjetër po ti marrim të ndara, por ne kemi efektet, eksportet totale janë plus 26%, eksportet e shërbimeve janë plus 38% në 2023-in, turizmi është plus 47%, eksportet e mallrave janë minus 5% dhe eksportet totale janë plus 12%. Pra këto janë shifrat në përqindje, mos themi mi fjalë, shumë e qartë. Eksportet janë plus njëse, të shërbimeve janë plus 38% që përfshihet turizmi brenda. Turizmi është 47% plus në total. Eksportet e mallrave që janë ndikuar negativisht janë minus 5% dhe importet totale janë plus 12%. Këto janë shifrat e import-eksporteve dhe kjo është edhe një qëndrim i përgjithshëm për kursin e këmbimit. Megjithatë ne mund të japim shumë informacion raport me kursin e këmbimit, pasi edhe kur bëhen pyetjet unë përpiqem në mënyrë përmbledhur dhe me gjuhë të thjeshtë aq sa mundem të shpjegoj informacionin. Gjithsesi raporte doan instrumentat financiar makroekonomik të bankave qendrore janë pak më komplekse, më të komplikuar dhe për t'i kuptuar duhet thelluar. Jemi në dispozicion të vëmë të gjithë informacionin e nevojshëm që kemi raportet tona. Raporti vjetor i Bankës Shqipërisë e theksoj, pavarësisht nga pyetjet që unë kuptoj që merren nga grupe interesi ose nga deputet nderuar, po të lexohet, jep një përgjigje të plot të shumicës së pyetjeve që unë dëgjova, jo vetëm për politikën monetare, por edhe për politikën fiskale, edhe për të gjithë tregusit. Nëse lexohet raporti vjetor i Bankës Shqipërisë, unë ju garantoj që 80-90% të pyetjeve, po them 90% të pyetjeve, i ka të shpjeguara në detaje, në mënyrë transparente, jo vetëm, por dhe në mënyrë të detajuar dhe me një gjuhë të kuptueshme për ata që janë ekonomistë. Pra një pjesë e mirë e pyetjeve janë në raportin vjetor të Bankës Shqipërisë, ju lutem ta lexoni. Vazhdojmë me pyetjet tjera. Këto ishin pyetjet besoj zotit Xhelili për lidhje me kursin. Pyetjet e tjera janë të zonjës Gjylameti. A do të ketë ulje të normës interesit, kursi këmbimit, a ka ndërhyrë Banka e Shqipërisë së shpjegova, cilat janë efektet. Tani, inflacioni ka rënë, unë e thashë, inflacioni arriti nivelin më të lartë në 8.4 pas luftës në Ukrainë, rënë nivelin 7.4 në vitin 2000, rënë nivelin 4%, nga 7.3 në fillim 2023 arriti nivelin e 4% dhe sot jemi nivelin e 2.7%. Edhe inflacioni ka rënë përtej parashikimeve tona si pasojë efekt ndikimit të çmimeve të ushqimeve, ndërkohë që inflacioni i shërbimeve vazhdon të mbetet i lartë. Rritja e pagave gjithashtu ka një efekt në inflacion. Nëse rritja e pagave bëhet me produktivitet, paralel me produktivitetin e ekonomisë, ka një efekt më të ulët në inflacion. Sigurisht që ne do të shohim sigurisht si të gjithë bankat e tjera qendrore, ne kemi ndaluar, kemi ulur, pavarësisht që kemi qenë të rekomanduar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar fort për të vazhduar një rritje më agresive të normës interesit, sipas analizave që ne kemi bërë me ekspertët tanë në Bankën e Shqipërisë, nuk kemi vazhduar me politikën monetare shtrënguese. E kemi ulur ritmin e rritjes së normës interesit dhe kemi bërë mirë, pasi inflacioni, ulja e inflacionit ishte e papritur jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë eurozonën dhe për të gjithë botën. Nuk pritej një ulje kaq e shpejtë inflacioni dhe ne bëm mirë që pavarësisht rekomandimeve nuk vazhduam me rritjen e normës interesit. A do të rritet norma e interesit? Kjo do të duket. Nëse rritja ekonomike do të jetë 5%, nëse rritja e pagave dhe faktorët e tjerë të cilat ushtrojnë presion inflacion dhe shifra e inflacionit do të vinë në rritje dhe jo në rënje, sigurisht ne do të mbetemi në këtë stad që jemi. Nëse ka një rritje e inflacionit teorikisht që nuk pritet, nuk është të kthim mbrapsht, natyrisht ne do të shohim kahun shtrëngues politikës monetare. Por me dukuritë që vinë, me rënje, nëse inflacioni do të bjerë, nëse nuk do të ketë presione të jashtme dhe të brendshme inflacionistët më tejshme, natyrisht edhe ne do të ndrojmë kahun e politikës monetare, pra do të kalojmë në klaun lehtësues, do të shkojmë
drejt uljes së normës interesit. Kjo është për t'u analizuar në bazë të të dhënave. Objektivi ynë kryesor, zoti kryetar, është stabiliteti çmimor dhe stabiliteti financiar. Në funksion të këtyre objektivave ne mbrojmë grupet e interesit, përpiqemi dhe mbulojmë të gjithë grupet e interesit dhe të gjithë ekonominë shqiptare. Pak a shumë do të shohim. Rëndësishme është që nuk kemi një inflacion në objektiv. Kjo është një arritje, një lajm shumë i mirë për Bankën Qendrore, por dhe për qytetarët. Dhe ne vimë si do të merren dhe vendimet e politikës monetare në bazë të dhënave që do dalin për inflacionin dhe për gjithë tregusit e tjerë makroekonomik. Pyetja tjetër e zonjës Gjylamedi ishte: a është normalitet i ri kursi këmbimit? Unë them që është një normalitet i ri. Kursi këmbimit me këto hyrje nga turizmi dhe me këto të hyra që kemi qoftë nga remitancat ose investimet e huaja direkte, shpeshherë në investimet e huaja direkte ka një efekt të lartë shitja e pasurive të patundshme nga jo rezidentët. Kjo quhet, kjo kategorizohet në FDI dhe përtej investimeve tjera një pjesë të madhe e ka real estate-i që përputhen me zhvillimet e industrisë turizmit. Industria turizmit atrakton, rrit tërheqjen e investitorëve të huaj për të investuar në Shqipëri dhe kjo rrit hyrjen e eurove dhe rritjen e investimeve të huaj në monedhë të huaj. Llogaria bazike ishte pyetja tjetër e zotit Gjylamedi, si ka qenë në ecuria, cili është impaktin qytetarët. Llogaria bazike është një ligj i ri që ne sapo është miratuar nga parlamenti dhe ne ju falenderojmë ju për miratimin e këtij ligji. Është bërë për shtresat në nevojë, është bërë për ata qytetarë që nuk kanë mundësi, që janë jashtë sistemit bankar, siç janë pensionistë me vendime ekonomike, student ose të papunë. Në mënyrë që të gjithë ata qytetarë të kenë akses në sistemin bankar, për një pjesë të qytetarëve të cilët kanë të ardhura, ligji detyron bankat që të kenë komisione shumë të ulta, ndërkohë që për ata qytetarë që bien në këto kategori, për të paaftësi sociale, invaliditet, pensionistë dhe për punë detyron të kenë llogari zero. Pra, këta do të jenë me llogari zero dhe neve ligji është shpërndar tek banka dhe ne rekomandojmë gjithë këtyre qytetarëve, të cilët dikohen nga komisionet, se janë me të ardhura të ulta, banka duhet kuptuar që punojnë me komisione, natyrisht dhe deri dje kanë çarxhuar, në bazë të këtij ligji nuk do të çarxhojnë këta qytetar, pra do të jenë të gjithë me llogari bankare, do të ndihmohen dhe kjo ndikon në rritjen e përfshirjes financiare dhe në formalizimin e mëtejshëm të ekonomisë dhe daljen e futjen një nga instrumentat për futjen e keshit në sistemin bankar. Ligji ka hyrë në fuqi në datën 3 prill të këtij viti, pra jemi akoma në fillimet e tij, ne jemi akoma duke bashkëpunuar me bankat e njoftuar, por ligji është në fuqi dhe do të masim efektet në vijimsi. Domethënë sa do të jenë shifrat dhe rritja e numrit llogarive bankare si pasojë e ligjit për llogaritë bazike. Zonat rurale kanë një aspekt tjetër, sepse zonat rurale nuk mbulohen me degë bankare dhe sigurisht që do t'ju adresohen degëve të bankave në qytetet më të afërta. Është një sfidë e madhe përfshirja financiare në zonat rurale. Kjo është një sfidë e njohur tashmë, mbase duket si jo fantashkencë, është fjalë e madhe si teori, por ne po përpiqemi shumë në zonat rurale që të ndihmojmë nëpërmjet digitalizimit. Pasi celulari në ditët e sotme ka hyrë në zonat rurale dhe një nga instrumentat që mund ndihmoj formalizimin janë pagesat me celular. Prandaj ne kemi avancuar në raport me digitalizimin, kemi licencuar disa kompani që janë për fintech, që bashkëpunojnë me bankat dhe prandaj edhe procesi i open banking është pushur, është thyrë nga ana jonë për të mbyllur brenda 6 muajorit parë në mënyrë që nëpërmjet zhvillimeve digitale të përfitojnë zonat rurale, sepse rinia dhe në zonat rurale është shumë e zhvilluar dhe shumë. Për moshën e tretë në zonat rurale, nëpërmjet ligjit të shërbimeve bazike, sigurisht që do të përfitojnë, ligji është funksion për të gjithë. Ne nuk mund t'i urdhërojmë bankat, sepse ato kanë biznesin e tyre të hapin nga një degë në zonat rurale. Ka një plan me qeverinë shqiptare për postën, është një plan, ky është plani i qeverisë shqiptare për ta kthyer postën në një nga instrumentat e pagesave dhe ajo do të jetë një ndihmës nëpërmjet këtij plani, ka një marrëveshje që po punohet, qeverisë shqiptare me postën shqiptare që të shërbejë me funksione transfertash dhe funksione bankare pikërisht për zonat rurale. Kjo është një nga elementet që po shkon drejt kësaj. E kryen për pensionet, e kryen. Unë nuk flas vetëm për pensionet, flas për gjithë shërbimet e pagesave, për gjithë transfertat dhe më gjerë, pensionet dhe më gjerë. Pa tjetër, po ka një plan për ta zhvilluar digitalizimin dhe formët e pagesave për zonat rurale. Lidhur me në vijim ka disa zhvillime të tjera.
që neve lidhur përsëri me pagesat me transfertat. Pranimi në SEPA i Shqipërisë, puna për pranimin në SEPA, që është sistemi europian i unifikuar i pagesave, është një arritje shumë e madhe. Banka e Shqipërisë ka plotësuar gjithë kriteret kërkesat e Bashkimit Evropian në funksion sipas vlerësimit të Bankës Botërore dhe kemi çuar një draft aplikimi. Në muajin qershor do të çohet aplikimi përfundimtar, nuk është vetëm Banka e Shqipërisë, është institucioni kryesor, por janë edhe disa institucione tjera, ministritë e linjës dhe institucione tjera që po bashkunojnë për të bërë setin e plotë të aplikimit, sikurse u dëgjua edhe nga samiti i fundit që u bë i Bashkimit Evropian që u bë në Tiranë, ishte e gjithë disponueshmëria për të, duke qenë që Shqipëria është vendi i parë në rajonin e Ballkanit me realizimin e të gjithë kushteve ligjore si pas legislacionit europian, ne do të bëjmë aplikimin në qeshor dhe presim e shpresë që në këtë vit ne të jemi të pranuar në SEPA. Kjo do të sjelli, është vlerësuar që një transfert me vendet e bashkimit europian sot është 6 herë më e lartë se sa do të ishte kur ne të pranojmë në SEPA. Pra vetëm këtë të logarisim që transfertët do të bien 6 herë më shumë pas pranimit të SEPA-ve, kuptojmë të pas pranimit të Shqipërisë në SEPA, në sistemin europian të pagesave, që do të jenë miliona euro të tjera të fituara nga qytetarët shqiptar. Gjatë vitit, në vitin, një instrument i bankës, një sistem a zhurnimi i Bankës Shqipërisë ishte i bërë në vitin 2022, i futur në fuqi, ishte sistemi AIPS në euro. Pra transfertat në euro brenda vendit nuk bëheshin më nëpërmjet bankave korrespondente, por kryen nga Banka e Shqipërisë. Dhe vetëm vitin e parë u kursyen 10 milion euro komisione për individ dhe biznese, dhe unë e thash dhe në raport që vetëm në vitin 2023 u kursyen 37 milion euro komisione, që nuk janë pak, janë gjitha komisione, kemi vënë tavane për komisionet, dhe limite për dhe koha e kryerjes së transfertës së shumë herë më e shkurtër në 2 ditë sot se sa në shumë ditë që merrte nga vonesa. Janë 47 milion euro komisionet kursyera për qytetarët shqiptar vetëm nga sistemi, nga implementimi i AIPS në euro i bërë nga Banka e Shqipërisë në vitin 2022. Duhet i themi shifrat dhe rezultatet dhe kjo është ajo që ka ndodhur. Një punë tjetër shumë e rëndësishme është implementimi i një sistemi instant payment, pagesash të shpejta, që do jenë pagesat çastit të digitalizuara nëpërmjet celularit POS-eve, që do të jenë online me banka dhe institucionet financiare jo banka, që do të kryet, që do të jetë identik me sistemin e pagesave të Bashkimit Evropian, që është TIPSI. TIPSI është sistemi që ne do të marrim një klon të këtij sistemi, të cilin do ta sjellë Banka e Italisë. Kemi bërë marrëveshjen me Bankën e Italisë dhe kemi grupet e punës intensivisht duke punuar. Kjo do të ishte një arritje shumë e madhe pas pranimit në SEPA, nëse ne do të ishim në gjendje të implementonin sistemin TIPS që ne propunojmë dhe banka kemi dakorduar dhe shpresojmë që në argun e 2 viteve ky sistem do të jetë në funksionim në sistemin financiar shqiptar, atëherë ne nuk kemi asnjë ndryshim në raport me modernizimin dhe me pagesat e kryera me vendet e Bashkimit Evropian. Kjo do të bëjë që jo vetëm të kursehet, por Shqipëria të bëjë një hap shumë thelbësor drejt progresit Bashkimit Evropian në drejtim të fushës financiare. Këto janë marrëveshje konkrete, do të shohim, unë do të vi prap vitin tjetër këtu në komision dhe ju do më pyesni se çfarë keni bërë me implementimin, ku keni arritur, unë do të jap llogari dhe pas 2 vjetësh prap do të japi llogari Banka e Shqipërisë në komision se ku ka arritur, rezultatet do të maten. Ajo që ne premtuam, që ishte implementimi i sistemit AIPS kryer dhe rezultatet janë. Parashikimi për rritjen ekonomike, cili do tjetë? Parashikimi për rritjen ekonomike do tjetë, parashikimi jonë është 3.2 deri 3.5% rritje ekonomike këtë vit, që është pak më e moderuar, por dhe vitet që vinë është më i lartë, parashikimi për rritjen ekonomike do tjetë pak më i lartë, drejt 4%. Gjithsesi është për tu parë, zhvillimet ekonomike janë shumë komplekse, ka shumë rreziqe gjeopolitike që unë i përmenda, luftrat e faktorët e inflacionit, por Shqipëria por përjeton një moment shumë të mirë, veçanërisht nga turizmi dhe pastaj të gjithë aktivitetet e tjera të lidhura nga turizmi, me turizmin. Mund të jetë dhe më i lartë sipas analizave të modeleve tona të politikës monetare, parashikimi i rritjes ekonomike për vitin 2024 luhatet midis 3.2 dhe 3.5. Fondi monetar ndërkombëtar do të vijë së shpejti në Shqipëri për të bërë misionin e radhës dhe ne me shifrat e reja të adoptuara do të analizojmë dhe do të nxjerrim një shifër më konkrete lidhje me këtë pyetje. Erozimi i sistemit bankar, ecuria e sistemit bankar si parashikohet në PL-ja. Në kredia me probleme ka rënë në nivelin më të ulët që ka qenë ndonjëherë, nga niveli 25% në 4.6%.
Sistemi bankar ka një ecuri shumë të mirë, ka një rritje të kreditimit dhe të gjithë treguesve dhe përmirësim të gjithë treguesit e tjerë të tij, që është kapitalizimi, mjaftueshmëria e kapitalit, normat e mjaftueshmërisë së kapitalit të sistemit bankar ka arritur nivelin 19.6%, që është më e lartë ndonjëherë. Raporti kredit-depozita ose raportet e likuiditetit kanë qenë gjithmonë vitet e fundit, nuk janë vetëm tani, janë shumë të mira, por në raport me faktin e rritjes kredive dhe depozitave nga sistemi bankar, këto raport janë përmirësuar dhe më tej. Në këtë kontekst ne nuk parashikojmë një rritje të kreditës me probleme, ajo luhatet shpeshherë shkon 4.6-4.8%, por kjo nuk do thotë që ne nuk do të jemi vigjilent, pasi rreziqet, rreziku i kreditës i bashkuar me rreziqet e tjera për sistemin financiar ka shumë rreziqe. Rreziku i kreditës ka qenë rreziku kryesor dhe mbetet, por po të vëmë re, rreziku i sulmeve kibernetike prevaloi një moment të caktuar. Rreziku i normës interesit nga inflacioni gjithashtu prevaloi gjatë periudhës së inflacionit, e të tjera mos të zgjatem, ne parashikojmë që ecuria e sistemit bankar do të jetë mirë dhe raporti kredive me probleme do të mbahet nën kontroll nëse do të vazhdojnë të respektohen kërkesat ligjore regulatore nga tregu që ne po i monitorojmë. Zonat rurale, aksesin financë, ja ktheva përgjigjen zotit Skoliqi, e thash, to janë pyetjet e zonjës Gjyla Mjetit dhe zotit Xhelili. Pyetjet e zotit Dodaj mos ka bëj? Po, është lidhur me të energjisë. Atëherë zoti Dodaj është shumë sakt nga eksperjenca që kam me sistemin financiar, sektori i energjisë ka qenë një nga sektorët, po shkoj pak më herët në kohë dhe besoj që mund të jap këtë pyetje se kjo është më shumë jo si bankier qendror, por si bankier komercial. Në vitet 2008 është punuar rreth atyre viteve për një ligj koncesioni, pra që u bë u lejua privatizimi në hidrocentrale, në investimet në energji. Dhe që atëherë pati disa investime, disa suksesshme, jo suksesshme, por investitorët e huaj dhe shqiptar kanë bërë një progres jashtëzakonshëm. Ne sot po bisedonim nëse 45% e sektorit energjetik sot është i privatizuar. Pra 65% e prodhimit të energjisë, 65% e prodhimit të energjisë është nga shteti dhe 35% e prodhimit të energjisë është nga privati. Kjo është kemi shku 50, jam i sakt ndoshta. Janë shifrat e pashë. Atëherë për më tepër, po pranoj shifrën tuaj, nuk ka rëndësi, mund ta kesh më të azhurnuar. Jeni, nuk e kontestoj fare, nuk ka rëndësi kjo, për më tepër, domthonë duke qenë 50-50, aq më shumë akoma tregon progresin e madh që është kryer nga investitorët shqiptar. Dhe shqiptar po dhe tuaj në këtë. Ishte një arritje madhe, kujtojmë ku ishim me furnizimin me energji, ku jemi sot. Gjithsesi, tani bankat sektorin energjisë kanë disa kritere specifike rreziku në financimin e sektorit. Pyetja në radhë parë është që janë bankat e pavarur. Bankat janë të pavarur në aktivitetin e tyre tregtar dhe financiar. Ne nuk i ndërhyjmë bankave në raport, ne miratojmë biznesplanet e bankave, ne i monitorojmë bankat në raport me treguesit kryesor të shëndetit, kapitalit, në mënyrë që të ruajnë depozitusit. Mjaftueshmëria e kapitalit, norma e pozicionit të hapur të rrezikut ndaj kursit të këmbimit, norma e rregulitetit. E të tjera ka një set me rregullore që bankat mbikëqyren jo në biznes, në të kryerin biznes, por në elementët bazë të shëndetit të tyre financiar, në mënyrë që të ruhen depozitusit, të ruhen depozitat. Roli i Bankës Shqipërisë kur flitet për ruajtjen e stabilitetit financiar ka lidhje me depozitusit. Të them gjithmonë, ruajtja e depozitusve pasi janë 16 miliard euro depozita me një numër prej 1.9 milion qytetarësh depozitues. A e me një doni që ofse bankat do të dëmtoheshin aktivitetin e tyre dhe këto janë gjitha në sistemin bankar, pasi depozita pranon vetëm sistemi bankar. Tregu tjetër financiar, zhvillim tregu, ta diskutojmë si mund ta përmirësojmë me defektet, me të mira dhe me të qia dhe veta, por sistemi bankar i përbër nga 11 banka ka 16 miliard euro depozita me 1.900.000 depozitus dhe gjithë me raku ynë është për të ruajtur këtë shëndetshmëri, se në të kundërt pasaj atëherë do të ishe vërtet një situatë ngjashme me ato që përmendëm. Gjithsesi bankat kanë pasur një histori shumë mirë, por ne nuk ndërhym dot në modelet e biznesit, por gjithsesi bashkëpunojmë ngushtësisht me shoqatën e bankave, jo t'i urdhërojmë, po se si mund të ndërtojmë nëse ne për shembull së fundi kemi punuar ngushtësisht me bankat për të rritur kreditimin bujqësi. Sigurisht që ka efekte dhe rreziqe kreditimin bujqësi dhe ishte një nga pyetjet që u bë nga kolegët.
ka disa problematika rreziku, siç është mungesa e kolateralit, fragmentarizimi i tokës ose rreziqet e tjera që kanë që ka sektori bujësor që bankat e shohin me rezistencë dhe kjo është koordinuar ngushtësisht me qeverinë shqiptare në mënyrë që të ketë fonde garancie, të orientohet sistemi financiar drejt atyre bizneseve ose ndërmarrjeve bujësore të cilat janë të lidhura me agroturizmin, të cilat garantojnë që janë më të formalizuara ose që bëjnë më shumë sens për bankat. Tremujorin e partë të këtij viti, kreditimi në bujqësi është rritur me 14%.